vjen për herë të parë në skenën shqiptare Ëndra Vivaldiane. Katër vepra të reja të kompozitorit të njohur italian Antonio Vivaldi u vu në skenën e sallës së madhe të Akademisë së Arteve, nga soprano Mariana Leka, mezzosoprano Vikena Kamenica, si dhe dirigentja Suzana Turku Kashara. Kjo mbrëmje erdhi për publikun kryeqytetas si një melodi e hedhshme që të mban edhe pasi çdo gjë ka mbaruar. Ky është në radhën e koncerteve që po bëhen. Ishin katër vepra të reja të Vivaldit që s'janë luajtur asnjëherë në Shqipëri, siç ishte Concerto Grosso in Sol Major, Alla Rustica, Salve Regina me soliste Mariana Lekën, Stabat Materin me mezzosopranon Vikena Kamenica dhe pjesa e fundit La Folia. Koncerti veçantë dhe shumë profesional. Jemi të kënaqur, kemi nxjerrë më të mirën tonën, puna ishte shumë e madhe, ishte profesionist, po flas për Mariana Lekën, Gzim Bolçari që është violina e parë e teatrit operas, dirigentja zonja Suzana Turku Kashara që dha komplet forcën e vet dhe ato dozat e veta profesionale për të nxjerrë më të mirën për një koncert shumë profesional dhe jemi të kënaqur për këtë që kemi dhënë sot për publikun. Duart rokitjet e publikut risollën disa herë në skenë protagoniste të kësaj mbrëmjeje, ndërsa nuk munguan edhe urimet dhe shtrëngimet e duarve pas përfundimit të kësaj performance artistike.